European ku mund të hartoj rezoluta. Rezoluta, mund të vërë në levizje nisma, gjërat cilat i bëjnë të tjerët mbrapa, por ai i zëri i tyre dhe i përfaqëson në parlamentin European, pra është në nivelin më të lartë politik të kontinentit. Kështu që në këtë prizëm, po ta shikosh, ai u nis për të bërë kryetar bashkie i Himarës dhe përfundoi eurodeputet në parlamentin European, dhe ka marrë maksimumin e mundshëm, Unë nuk e di kush politikan tjetër nuk na ka që kemi në qarkullin, nuk duhet ndronte të gjë që ka marrë bile. Pasaj është tjetër gjithë që përfajtëson e i këtush. Por në rastin konkret, vendimi i sotëm i gjykatës, pra, e ka toleruar me një muaj më të kaboj edhe një muaj e gjysëm, dikut e gjasht javë. Gjithë si kjo është vlerësimi i gjykatës edhe unë s'duhet ta paragjykoj atë. Kjo është vendimi i gjykatës. Në fakt, sot ne kemi shtetasin shqiptar, sepse e ka pasaportë shqiptare, Dionisios Fredi Beleri, edhe i vetë tani i stak nuk e më mend me kë emër operon, i cili nuk është më i burgosur, është i lirë, pra ne kemi një të burgosur si Republikë e Shqipërisë më pak sot, ndërkohë Republika e Greqisë sot ka një eurodeputet me kohë të plot në detyrë në Parlamentin Evropian. Shikoni çfarë diferencë. Pra, Republika e Shqipërisë ka një shtetas më pak të burgosur, Republika e Greqisë, dhe i ka dhe pasaportën greke, ka një eurodeputet me kohë të plot në detyrë në Parlamentin Evropian. Pa tjetër që Fredi Beleri do të vazhdoj, mos kujtoni se historia e ti dhe tentativat e fundit që ka bërë kryeministri i Shqipërisë për të zbutur paksa marrëdhëniet me Greqinë, por Fredi Beleri do të jetë nga ky moment dhe më mbrapa shumë herë edhe më agresiv se çka qëndron. Pra do të thotë diplomacia shqiptare duhet të jetë në alert? Gjithsesi duhet të jetë në alert. Do të jetë se s'bën sepse po them vazhdimisht nga ai do të kemi, shiko, do të kemi Fredi Bilerin e kishim sekretar të Omonias dhe të krijonte ato probleme që krijonte. Imagjino tani e ke çuar eurodeputet dhe është po, kryetari një komisioni që ka të bëjë me Shqipërinë. Si, ka të bëjë me Shqipërinë. Fakti që është eurodeputet dhe përfaqëson Greqinë, që është një vend antar, yes, pra, është një vend fshinjoni. Pra, do të thotë që ai është një z atje kundër interesave të Shqipërisë. Pastaj, nëse ai do ta përdor atë mundësinë që ka dhe hapësirën që i dhënë atje për të kontribuar vetëm në të mirën e minoritetit grek në Shqipëri, kjo do të ishte gjë pozitive, kjo do të ishte gjë shumë pozitive. Dhe kjo është në drejtën e tij. Edhe ti apo jo? Patjetër. Nëse ai do të ngrejë zërin atje për çështën. Ne thoshë bravo Belirit. E të drejtave të minoritetit grek nuk kemi asnjë problem. Por në momentin kur aty ne do të fillojmë historinë, është vorë e pirë, s'është vorë e pirë. Po shkelen të drejta, po dhunohen, po grabiten, po bëhen, atëherë ne do të kemi një situatë për të cilën duam apo s'duam ne. Ky kryeminist që është sot në detyrë kontriboi që ne të ndodhim në këtë pikë. Si kontriboi? Që në momentin që lejoi kandidimin e tij, se ti i kishte të gjitha rrugët, i kishte rrugët për ta penguar nëpërmjet institucioneve që kanë në kontroll, nëpërmjet Partisë Socialiste në Komisionin e Qendrore të Zgjedhjeve, nëpërmjet iniciativave që duhet merrin në Parlamentin e Shqipërisë. Tani ne kemi prerë mandatin deputetëve pse kanë bërë kundravajtën autostradës italiane. Ka ikë deputeti. Ka ikë deputeti Vlorës. Dashamir Tahiri. Ka ikë Dashamir Tahiri, pra ka ikë nga kuvendi, është djeg mandati për kundravajtje në rrugë në Itali. Dhe ndërkohë ne kemi lejuar një njerëz të certifikuar në gjykata europiane e Strasburgut, pra për drejtë njerëzit, i cili ka thunuar simbolet kombëtare. Tanë nuk di njëri tjetër drejt këtë shkuder aty. Por po ashtu edhe nga krau tjetër, faktin që Beleri u pranua si kandidat, u mbështet, dhe u shpat fitus me votat e dy ish presidentëve dhe dy ish kryeministëve, pra zoti Cali Berisha dhe zoti Ilir Meta, pa duket sigurt treshja jon kryesore e këtyre 30 viteve, na krijoi këtë situatë, secili për sapo të vet politik. Por dëmin që i kanë bërë, nuk e kanë bërë thjesht, dëmin e kanë bërë Shqipërisë. Dhe sot ndodhim në këtë pikë. Patjetër që pa votat e Partisë Demokratike dhe të Partisë Lirisë Ilir Metës, Beleri nuk fitonte dot. Të harrojnë ato. Nuk fitonte dot, nuk ka për të fituar ndonjëherë aty. Nëse një nga forca politike shqiptare nuk e mbështet, nuk e mbështet.
është e pamundur, sepse në vetvete ajo nuk është një zonë minoritare, s'ka, nuk ka lidhje me, nuk ka qenë as kur ishte ajo bashkia e vogël, jo tani që është përfshirë dhe zona e Lumit Vlorë. Pra, ata nuk do të fitojnë kur them ata mbështetësit e linjës së ashpër pro ultranacionaliste greke në jug të Shqipërisë nuk do të fitojnë asnjëherë nëse nuk gjejnë mbështetje nga forcat politike shqiptare. Pra ata do të fitojnë vetëm po përçarën shqiptarët. Gjë që e kanë bërë në mënyrë të shkëlqyer dhe shqiptarët, kështu siç janë, nuk kanë nevojë as të përçarshin për çfarë vet. Në rastin konkret Bileri, midis të tjerave, është dhe një mundësi e opozitës, e cila e ka mbështetur, pra edhe zoti Berisha, edhe zoti Meta e kanë mbështetur. Unë e kam parë edhe gjatë muajve të verës. Pra, shikoja zotin Meta në të drejtën e vetë, që dilte me baban e Fredi Belerit dhe thoshte të shkojnë ta takojmë në qelitë e burgut Fierit. Por, si ish president i vendit, si ish kryeministri i vendit, si ish kryetari i parlamentit i këtij vendi, zoti Meta duhet të pyeste një herë, duhet të shkonte edhe një herë tek fëmijët e tim të dëshmorit Adheut Fatmir Sheu. Jan pa autor ata, kush e ka vrarë babain aty? Ne kemi dëshmorë se dim kush na e vrau. Dhe ai ish nuk është një dëshmor që është vrarë në një përplasje ordinere, është vrarë në mbrojtje të kufive të Republikës Shqipërisë, është vrarë në vijnë e kufirit. Ndërkohë kolegu Ardit Hoxha sel një foto që edhe Petro Gjikuria është duke pritur jashtë ambienteve të burgut Fredi Bileri. Tani se çfarë projicionte Fredi Bileri ne pam shumë mirë. Gjatkohë se ai qëndroi në burg, si asnjëherë tjetër në Shqipëri, erdhën politikanët më të rëndësishëm të shtetit. Foto, pra, po. Ministra, kryetar bashkish i Athinës dhe i Selanikut, shoqata avokatëve, juristëve, ku diun Greqia solli gjithë artilerinë e vet që kishte në dispozicion. Mediat kryesore, pra, ajo bën një çështje kaq shumë e rëndësishme dhe kaq shumë e ekspozuar, se un po them nuk isha parë kaq shumë politikanës për çështjet e Greqisë, jo më në Shqipëri. Kolegu Albi Xhun ka një pyetje, mos i ka ardhur koha e skadimit të ligjit dekriminalizimit, se s'ka kuptim thotë mbash fuqi kur një dënuar në Shqipëri bëhet eurodeputet. Tani, nëse ne do të kishim një politikë e cila do të ishte çik më shumë larg parë, do të ishte pak më si them, më me karakter, më e përgjeshme, edhe kur i miraton ata ligjet, do të kishte një parasysh se si do t'i zbatoj, dhe të çfarë rrethana do zbatojnë ato ligje. Tani ne sot kemi një ligj i cili se ka Bashkimi Evropian. Ndërkohë ne dal nga dal po bëjmë 34 vjet që ëndra e shqiptarëve ta bëjmë Shqipërinë si Europa nuk realizohet, me dëgjova edhe deklaratën e fundit të kryeministit ku ishte në Prag, që vazhdonte ta thoshte tani edhe me dëshpërim, domethënë që pse ata nuk na pranojnë bëj. Pra, ne për të qenë servil ndaj atyre miratojmë çdo gjë edhe pa e kontrolluar, ndërkohë ata se çajnë kokën e marrin një të dënuar tonin e kanë eurodeputet, me lezë, ajo zot nga burgu. Ajo fushata e madhe që bërin fakt, Greqia pati një gjë të mirë për ne. Sepse përfshirja e Belerit në politikën e brendshme greke, na dha ne mundësi të shikonim të gjitha ato gjëra që ne i thoshim Shqipëri, po smerdin zë. Atëherë kur ajo përfshin në lojën politike greke, aty ne pam që opozita greke, mediat greke ekspozuan një Beleri krejt tjetër që ne në Shqipëri na thoshin që jo s'ka prova, jo s'është e vërtet, por kur i pam të ekspozuar nga mediat greke, atëherë ne pam që Beleri aty duhej si një hero. Po. Jashtë Greqisë, por brenda Greqisë pasaj ata kishin e sapo të tjera. Dhe sot ne ndodhim para këtij fakti krye. Pra thash edhe një herë, opozita e sot në Shqipëri për shkak edhe pse e ka mbështetur në mënyrë të pakufishme Fredi Belerin, edhe pse kjo i ka krijuar një kosë me qytetarët të vendas, sepse po e njëjta opozitë bën të kundërtën në veri të Kosovës dhe akuzon Ramën se po shet territorin e Kosovës, ka edhe ajo një zë të vetin, ka një mundësi të vetin për të vënë edhe ajo agjentën e vet në lëvizje në Parlamentin Evropian. Pra, dashur për dashur, qeveria Rama i ka krijuar vetes një problem jo të vogël, i cili ne do të shikojmë në vijim. Edhe pse këtu brenda me mënyrën se si Rama e kontrollon krejt skenën politike, ai do mundohet ta anashkaloj, ta defaktorizoj, por në fakt nuk është kështu. Sot ndodhin para faktit krye, me ironim në toshen para se janë disa nga ta dënuarit e ose të jetuarit më të rëndësishëm që ka tani spaku që ndodhishin burgun e Fierit, se dhe ta ishin të gëzuar që një prej tyre tani duke qenë një ashtë, ta i do ngrej zërin dhe të tregoj se që ndodhët e brënda, se s'ka ndodhë dheri tani që një ne kemi parë një domthonë deputet nga burgu, rasti Azgan Haklej, për shumë që nga i dënuar, nga i
arrestuar dhe i hetuar për ngjarjet e 28 nëndorit në Tropojt vitin 2000, doli deputet dhe vazhdoi detyrën. Por në eurodeputet nuk ishin parë në herë. Kështu që në rastin konkret, ma nuk më çudit fare që pse aty ka qenë as zoti Gjiguria. Unë prisja shumë të tepër sot, po besoj që mbase mediat greke nuk e kanë parashikuar që ai mund të lirohet sot, një prezident shumë të madh të tyre. Dhe nga ky moment, po them që Fredi Bileri tashmë jo si shtetas shqiptar, por eurodeputeti Fredi Bileri, eurodeputet grek, pa sepse është njëri eurodeputet grek, më dihet gjatë kohës gjatë muajit gusht sepse kam qëndruar kryesisht në zonën e Boshit dhe të Qeparojt, po shkoha edhe në Progonat, për ka fshati i origjinës i zoti Bileri. Dhe debatin që bërëm njerëz aty ishte pse sfutot dhe Progonatin dhe bashkia e Himarës, që këta të kishin atë. Pra që edhe Bilerit kisha dhe thoshte po jam nga zona e Himarës, sepse Progonati nuk është brenda në fakt, në kufit historik të Himarës. Okej, okay, Erdan, këto janë po. Pamet që vinë, i komentoj pa bash, Fredi Bileri duke dal, i shoqëruar nga punonjësit e sigurisë burgu do të jem? Apo jo? Po. Nëse mundin...